Sigurimi i shtetit ishte një strukturë e Ministrisë së Punëve të Brendshme e cila shtrinte aktivitetin e saj në 26 rrethe administrative në rang vendi me të ashtu quajturat Degë të Punëve të Brendshme. Truri i këtyre gjymtyrëve ishte Drejtoria e Posaçme e Sigurimit në Ministrinë e Punëve të Brendshme, e cila jepte direktiva për oficerët operativ të sigurimit. Ata duhet të kontrollonin jetën private dhe sjelljen publike të çdo individi nëpërmjet informatorëve të rekrutuar në të gjitha institucionet, shkollat, qendrat e prodhimit ushtrisë të tjera. Rëndom në praktikën e sigurimit të shtetit ishte zbatimi i direktivave të partisë për vigjilencën e lartë dhe luftën e klasave. Për këtë, merre në shqyrtim të imtësishëm jeta e çdo banori apo nënpunësi, duke filluar nga preardhja e tij familjare, rrethi miqësor familjar, shoqëria dhe tipare të pavarura të karakterit. Në pas të tyre në përputhje me agjendën e rritjes së domosdoshme të luftës së klasave, hartoheshin lista mbi persona me rrezikshmëri shoqërore. Për punimin të dhënave fajsuese mbi personin e sketuar, paraqitej në trajtën e një dosjeje, e cila rritej emajmej me informacione të vazhdueshme që i sillin informatorët spionët. Zakonisht duhet të ndodhte një incident që e kapte qytetarin në flagrancë, kryesisht të klasifikuar tek neni 55 i agitacionit dhe propagandës. Nga ky moment niste arrestimi, të cilit i kishte paraprirë një dosje voluminoze me denoncime të përditshme, më së shumti disa jesa të orientuara qëllimshëm nga operativi i sigurimit me informatorët spionët e tij. Arrestimet bëheshin të befasishme, shpesh në mesnat, në familje, në sy të fëmijëve e bleqve, por edhe në mes të qendrës së punës apo në ambiente publike. Është e njohur gjerësisht makina tipike e Degës GAZ 01 që e bën dhe simboli i arrestimit. Qytetarët e sketuar i shpallën në momentin e arrestit. Në emër të popullit je i arrestuar. Pas arrestit të pandehurit i paraqitej akuza dhe fillon të kalvari i hetuesisë deri në sallën e gjyqit ku në dëm të tij flisnin dëshmitarët kryesisht të rrem me prova të sajuara. Pas kësaj farse tragjike, pa palën e avokatit mbrojtës dhe pa pranuar asnjë akuzë, trupa gjykuese të rriqej dhe kthej pas një copëhere për të shpallur vendimin e dënimit të pandehurit. Kjo skem varionte me ndonjë ndryshim të vogël, gjithsesi të papërfillshëm. Me arrestimin dhe dënimin e qytetarit, vetëm sa niste akti i parë tragjik për jetën e tij private, tragjizëm ky që do ta kapërcej fatin individual të fatkeqit për të ushtrirë si një gangrenë e paprapësueshme në të gjitha gjymtyrët e familjes në të dyja linjat prindërore për breza me radhë. Në të shumtën e rasteve mbarimi i afatit të dënimit ishte vetëm një iluzion, sepse në vigjilje të lirimit të burgosurit i sajoi një akuzere e papritur me bollëk dëshmitarësh. Kështu ricikloi përsëri burgimi pa afat. Familja të ridënuarit si rregull internohej në kampet e punës së detyruar. Dosjet e këtyre dënimeve ose ridënimeve e pasqyrojnë thuajse besnikërisht të diagram. Nëpër këto dosje mund të gjesh të shprehur frikën, tmerrin, panikun dhe thyerjen e mjaft familjarëve të afërt të dënuarit. Tipike në këtë drejtim ka qenë letra e distancimit që të afërmit i dërgojnë Degës së Punëve të Brendshme, ku shprehin besimin se drejtësia e popullit do t'i jap atij, asaj, babait, gjyshit, vëllait, mamas apo motrës dënimin më të rëndë të merituar. Këto lloj solidaritete shpesh bëheshin nën presionin e frikës për mbijetesën e anëtarëve të tjerë të familjes ose nën presionin e organeve të sigurimit për demaskimin publik të afërmit, duke u shkrirë njësh me organet e drejtësisë popullore. Këto metoda të dosjeve sillnin shpesh humbjen e dinjitetit dhe përhapnin në një rreth sa më të gjerë fajsinë dhe shpesh çonin në transformime e metamorfoza të frikshme deri në mohimin absolutisht të afërmit të tyre të dënuar. Në rast se kjo nuk ndodhte, atëherë familja i nënshtroi kalvarit të gjatë të internimeve.